Shkrimtari Ismail Kadare u nderua me çmimin ndërkombëtar Alipo Drimja, që është çmimi i parë që jepet në kujtim të poetit të shquar të Kosovës, i cili ndroi jetë një vit më parë. Në një ceremoni të organizuar nga Kolegji Universitar AAB, Ismail Kadare theksoi rolin që luan kultura dhe letërsia e një kombi në periudhat trazirash të mëdha. Holësitë e këtij takimi na i sjell nga Prishtina korrespondenti ynë Leonat Shehu. Shkrimtari i njohur shqiptar Ismail Kadare tha se kombi shqiptar ka gjeografin, historin dhe qytetrimin e ti, pjesë të qytetrimit evropian dhe debatet që nxitën rreth kësaj çështje janë absurde. Ai bëri këto komente gjatë një ceremonie në Kolegjin Universitar AAB në Prishtinë, ku ju nda çmimi Alipo Drimja, një çmim i ndar për herë të parë në kujtim të poetit Po Drimja, i cili ndroi jetë verën e kaluar në Francë. Zoti Kadare, që ishte mik i shkrimtarit të ndjerë, tha se së bashku kishin diskutuar shpesh për detyrimet që kanë kultura dhe letërsia me kombin. Letërsia nuk rregullon punën e një kombi, nuk rregullon punën e shtetit, nuk rregullon punën e partive. Prandaj ajo është mirë të qëndrojë jashtë tyre. Ajo ka vlerë si vlerë e pavarur në radhë parë, si një vlerë paralele, si një botë paralele. Por ka sezone në ka stin në jetën e popujve, kur kanë nevojë për të, dhe ahere letërsia e thyen zakonin e saj të pavarësisë dhe përzihet në punë të kombit. Kështu është përzihet letërsia shqipe në 120 vjetë për parën, 150 në kohën e rilindjes kombëtare. Kështu duhet të përzihet përsëri kultura shqiptare sot, kur kombi shqiptar ka një problem tepër serios. Zoti Kadare, i cili sot takoi edhe presidentin e Kosovës, Atifete Jajaga, tha se kombi shqiptar ka një problem me kontinentin e vet evropian dhe është i vetmi kom ndaj të cilit ka pasur përpjekje për ta nxjerrë nga kontinenti. Ai tha ende ngrihen pikpyetjen nëse ai e ka vendin apo jo në Evropë dhe diskutimet e tilla janë të rrezikshme. Kombi shqiptar e ka gjeografinë e vet, vendin e vet, e ka në Evropë, historinë e vet, e ka në Evropë, qytetërimin e vet, e ka pjesë të qytetërimit evropian, dhe nuk ka pse shtrohet ky absurditet që është i është makabër, po ta shikosh nga një anë të një popull, a duhet të jetë në Europë, duhet apo duhet të bëhet në pjesën e tij më barbare, formulimi është bërë i tillë. Kombi shqiptar se ka vendin këtu dhe nuk është keq të bëhet nga kontinenti. Kjo ka herë është quajtur shprëngulje, herë dëbim dhe drama e fundit ka qenë para 14 vjetësh, kur u bë përpjekje e fundit për ta përgjysmuar një pjesë të tij për ta nxjerrë nga Evropa. Por ai tha se vështirësitë më dha në histori nuk e bëjnë kombin shqiptar të pafat. Kombet, si çdo gjë, janë të vdekshëm. Dhe ata që janë të gjallë do thotë se ata kanë triumfuar mbi një të keqe të madhe që e sulmon gjithmonë kombin. Është e natyrshme që kombet të sulmohen. Nga kush? Në mënyrë të paparashikueshme, nga lloj-lloj rrethanash, shpesh nga vetvetja. Kjo është sulmi më i rrezikshëm. Ndarja e çmimit për Ismail Kadaren sipas kryetarit të komisionit Ibrahim Berisha mbështetet në shumë arsye. Para më e zakonshmja mund të jetë për paraqitjen e një Shqipërie me gjithë identitetin dhe kulturën e saj, në një mënyrë deri atëherë të panjohur dhe deri sot, edhe mbasi përgjithni krejt të papërsitshme për presën tjetër të globit. Në arsye tjetër mund t'i takoj më shumë lexuesit jo shqiptar ose lexuesit shqiptar që mbahet më kozmopolit. Ai do të thoshte arsyem se Kadaren do të shpërblyer, pasi vepra e tij e pasur, për plot shkrime fantastike spikatse, është vend i vetëm ku pati gjetur strehen qenja e përkatësisë dhe ideja lirisë. Natyrisht të dyja palët jemi për herë miq të padukshëm e besnik të autorit. Duke i dorëzuar çmimin shkrimtarit, rektori i Kolegjit AAB Lulzim Tafa tha se një veprim të tillë do ta bënte edhe poeti Po Drimja. Që duke qenë edhe vetë një mik dhe bashkëpunëtor i poetit Po Drimja, si dhe shumë të tjerë në këtë sallë, duke ditur edhe vlerësimin që Po Drimja ka pasur për Kadaren, jam i sigurt se po të kishim pasur mundësi e ta pyesnim vetë Po Drimjen se kush do të mund të ishte fituesi çmimit të parë për letërsi që mban emrin Ali Po Drimja, ai do të thoshte Ismail Kadare. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu.
Prishtinë.